Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i bëni më këto gabime. Ndrojë një sa jeni në kohë këto objekte nëse nuk do të vuani nga këto së mundje. Edhe pse kuzhina ose saloni ndenjes janë në zonat ku kaloj më pjesën më të madhe të kohës, egzistone edhe një tjetër ambjen në shtupi ku kalojmë disa orë të mira. U flasim për banjon, një ambient i cili duhet mirë mbajtur gjithmonë pasi mund të kthehe në një çerdha të mikrobeve ose të bakterieve të rënda. Në morin e objekteve dhe pajisjeve hidrosanitare, të cilat nuk do të ndërroni sipas qefit, ekzistojnë disa aksesorë që duhet ndërruar vazhdimisht pasi mund të bëhen burimi i infeksioneve dhe të na dëmtojnë shëndetin tonë por cilët janë në këta aksesor që duhet i ndroni vazhdimisht edhe kështu të mbroni shëndetin tuaj. Pasi po nëse i mbani për një kohë të gjatë, ata mund të shkaktojnë sëmundje të rënda në organizmin tuaj, të cilat, të cilat mund t'ju rrezikojnë edhe jetën. Një nga këto është përdorimi i peshqirit. Peshqiri konsiderohet si shtëpia e qelizave të vdekura të lëkurës dhe një ndër objektet ku jetojnë më shumë se bakteriet dhe se në çdo pjesë tjetër të rrobave duke që nëse peshqiri bje në kontakt me zonat të ndryshme të trupit, si fytyra, zonat të ndryshme dhe ajo anale, a im të gjitha bakterjet dhe kryon mundësine infekcioneve pas përdorimeve të shumta. na i duhet të tregoni kujdes me përdorimin e ti. Furqa e dhëmve Goja përmban shumë mikrobe organizma që trasmetohen të furqa e dhëmve gjatë përdorimit. Kur furqa ndodhet pran njëra tjetrës, bakterit mund të njitën të të gjitha dhe sjedhin si rezikun e shpërndarjes. Shpëllarja e furqës në ujë të rubinetit nuk e eliminon të gjitha këto bakterie, të cilat mund të jetojnë të furqa për muaj të tërë. Furqa duhet ndruar njërë në tre muaj, në mënyrë që të mbroni edhe shëndetin të të përgjithshëm. Shtroja e banjos ose rrugica Rugisat e banjos mblejë një pafundësi të mikrobeve ose të bakterieve. Paruar që kur janë të lagura për disa orë, ato i shumojnë bakterie dhe mikrobet. Prandaj, ndrojnë e sa më shpesht dhe lerinit të aerosen, pasive të më në këtë mënyrë do të mbroni shëndetin duaj. Ato duhet të ndroni të pak të njerë në javë, dhe nëse janë të lagura, duhet të ndroni pak më shpesh. Perdja e dushit Shumë për e jush me ndojnë se perdja e dushit nuk ka nevoj për pastrimë pas i lagjet sa herë që bëni dush. Kjo është e gabuar. Pas i pa e ditur, ato zërë në mykë më shpejt nga që më ndoni edhe kryojët habitat i rritjes për shumicën e bakterjeve. Lajni perdën e dushit me avull dhe uthullë mollë dhe lëngët limoni dhe nëzire një vazhdimisht në djelë. Kërëdja e dushit duhet të ndërojë të pakëtën dyher në vit është të rëndësishme të i kushtoni vëmëndit të madhe shëndetit tuaj nëse nuk doni që të vuani në të ardhmen nga probleme të rëndat të ti. Përdoni detergjent të shtrejnë, po sërrisht, tualetin nuk ju shkëllqen. Nuk keni pse të shpenzoni kaj shumë. Gjithja vjen vetëm me këto dy përbërës të thjeshtë. Njëherë një avës përkas një mesot buke, vëtësë në tuaj nga brënda. Pastaj, hidhni në fund të saj një filxan me uthull të bardhë të pahulluar përdorni një, një furqë të tualeti për të pastruar si përfaqin e spërkatur me sot buke dhe pjesën tjetër ku keni quar uthullun e bardh. Reakcioni kimik që ndodhë bindis uthullës së sodës, largon njolat dhe herën e vazhdueshme. Aroma e urinës është një problem shqetsues dhe që të bezdis, sidomos kur keni fëmi të vegjel. Ajo që ndrona ty pavarësisht nëse i një uj ose jo gjatë gjithë ditës. Ndaj harojni detergjentët që përmbajnë në mirë mikrobe ose bakterje kimike dhe përbëni pjesë në listën tuaj produktet për disinfektim si utula e bardë dhe soda e bukës në mënyrë që të eliminoni të gjitha pa pastërtit nga banjo juaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpëndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqë të tuk. Tualetet zakonisht janë vendet më të pistat të shtëpisë sot. Lagështia, aroma, bakterit dhe mikrobet e tjera të dëmshme mund të bëjnë që tualeti të lijetë pasdore dhe të filloj një rezik serios për shëndetin tuaj. Këtu janë nëse qëfar duhet të pastroni në të rësi në tualetin tuaj për të mbajtur atë më të sigur dhe më të pastër. Tualeti Kjo dhjetë sigurisht tualeti ose vëcëja mund tjetë një nga vendet më të pista, pasi a i ekspozohet regullisht ndaj lojeve të ndryshme të bakterjeve. Filoni duke e pastruesin e preferuar në të gjithë si e në vëcës, Prisni 15 minuta, pastaj taj pastrojeni mirë me një furqë, mos aroni të pastroni furqën në pas, disinfektoni zonën që uleni, kapakun dhe butonin e shkarkimit. Disa mikrobe që ndrojnë në vëcë edhe pas i shkarkoni vëcën, ato dalin ajer dhe shpëndajnë në tualet. Gjithmon shkarkoni vëcën me kapak të mbyllur dhe mbajni ventilimin të ndezur për të thithur bakterje të mbetura, ndërsa para se të uleni në si përfaqet të tjera, duhet të pastroni mirë duart. Plaka e dushit ose vaska Regulli kryesor është të filloni gjithmon me pastrimin nga lartë dhe të vazhdo një poshtë. Larguesit e mikut dhe të smërqit së bashku me pastruesit e banjos dhe me një disifektues janë armët që duju duen për të zgjidhur këtë pastrim. Ose një pastrues i përgjithë shumë i bërë me u modhe, atër filloni të pastroni dhe në fund lajni me ujtë ngrohtë për t'i dhënë një pamje më shkëllqyveshe. Koka e dushit është të vendi ku jetoj në miliona mikrobe dhe kure apni mund të kaloj në drejtë në sy, në goj edhe në mushkritë të tuaja dhe me radhë, da e shë këshiluashme që ta pastroni atë herë pasere. Gjithmonë duhet të keni disa disinfektues pran gjatë gjithë kohës. Përdorimet për të pastruar kokën e dushit janë të thjeshta. Prandaj duhet i mbani këto pastrues pran jush në mënyrë që ta keni më të lehtë të i pastroni ato. Plakat Plakat e banjës janë vazhdimisht të ekspozuar ndaj ujit edhe kimikateve të ndryshme ose bakterjeve të ndryshme. Por smërë që është problemi më i vogëli tyre pasi më ku mund tjetë një problem edhe më i madhë. Përdojnë të njëjtën taktikë pastrimi, si që bënë atë edhe me dushin dhe vaskën dhe kokën e dushit, dhe bëhuni gati për dhimbjen e duarve dhe të krave, pasi do ju duhet të pastrimi shumë gjatë në krasi me dushin ose me vaskën. Sa puni që ne përdorëm në dush, pastron pa pastërtit dhe qelizat e lëkurës nga trupi yën dhe kjo përzirje e sapunit, lëkurës dhe papastërtive nga do njerë përfundon në plaka, duke krijuar një mikrofil të vogël e cila heqë papastartit dhe më pas pastron dushin tuaj. Aplikoni dhull makina ose një substancë të njashme në plaka një ose dhuer në vit, Ajo reziston ndaj ujit edhe përzirjeve të papastërtive të përmëndura më lartë, të pakten për një farë kohë më të gjatë. Lavamani Lavamani është ndoshta pjesa më e përdorur e tualetit. Dhe si e ti dhe ekspozdojnë ndaj shumë bakterjeve të ndryshme dhe mikrobeve të tjera, potencialisht të dëmshme. Përdor një uthull ose një pastrues të specializuar të banjos për të larguar mykun, smërqin dhe bakterjet. Numri bakterjeve në filetën e lavamanit është me i lartë sa i në vëcë. Dhe po, fileta e lavamanit ka shumë të njartje dhe pistë dhe me e papastër sa jo e banjës. Iqë një filetën dhe lerën i më pak kohë të zhytur në alkohol, uthull ose disinfektues tjetër në mënyrë që të pastruhet më mirë. Peshqirit duarve Para së gjithasht, peshqiret e duarve përdojën nga shumë njërës dhe kështu ekspozohen ndaj bakterjeve. Së dyti, peshqiret e lagur janë ambjenti shkëlqyër për rritjen e shpejtët të bakterjeve. Pastrojnë ato plotësisht në lavatri në temperaturë të lartë dhe ndryshoni shdo 2 ose 3 ditë pëshqirin. Pëshqiret e duarve shpesh kapin baktire në ajer dhe rjedimisht vinë nga tualeti dhe ju i thani ato duke pastruar duart. Mbaj një e duarve sa më larkë që tjetë e mundur nga vëcëja, pasi në të kundërt, mikroben që vinë nga vëcëja du të kaplojnë tualetin tuaj tuale dhe kështu, dhe të shkaktojnë probleme të rënda në shëndetin tuaj pra ndaj e shumë e këshirueshme që. Dhe shqiret e duarve dhe ato të fytyrës duhet i mba një lark nga tualeti nëse doni që të mbroni shëndetin tuaj. Doreza e rubinetit Nëse doni që të keni një pastrim më të mirë të kësaj pjese, duhet të pastroni atë e er rë pasere, pasi në të kundërt, aty do të mblidhen shumë mikrope. Nëse ndoshta nuk i keni vënë rëk, dhe e rubinetit janë një nga gjërat që prekin të gjithë vizitorët pasi përdorin tualetin dhe para se të lajnë në duart dhe në këtë mënyrë ato të të mbledhin shumë mikrobe dhe bakterje të cilat rëndojnë në shëndetin. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ti bënit like, dhe ta shpërndarën edhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu.